Ledhë të ndërshëm, e banë mushrikët se s'kan mundësi të ndalin Muhammedin sallallahu alaihi sallam. Filluan të prekin pejgamberin e Allahut në atë që i dhenë më shumë. Filluan që torturojnë shokët dhe dashamirët që e përkranë Muhammedin sallallahu alaihi sallam në ditët e para. Ebu Gjehel, atyre të cilët ishin të pasur, ta do të njihni mu se që do t'ju bajnë me pasurin tuaj, do t'ja dështoj biznisin tuaj, ndërsa ata që nuk ishin me famë, filluan t'i torturojnë. Othman ibn Affanin, Agja e vetë e mbështjell me plaf dhe ja dhe zarmin e kall Othman ibn Affanin, derisa pejgamberi Allahu i drejton shokët e tij pas një kohe që të emigrojnë. Kokën e tyre ishte Othman ibn Affani, dhondri pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, bashkë me bijën e pejgamberit Allahut bën hijret.